Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, në vijim të emisionit të parë të javës së shkuar, sot do të flasim për një figurë tjetër të historisë shqiptare. Do të flasim për Esat Pasha Toptanin. Dhe për të zhvilluar këtë bisedë rreth tij, un kam ftuar sot në studio studiusin e mirënjohur Ilir Ekonomi, autori një libri për Esat Pasha Toptanin, por edhe autor i disa librave të tjerë rreth historisë Shqipërisë. Pa humbur kohë, do të doja që të shtroja për diskutim, aq sa mund të quhet diskutim midis dy personave, çështjen se çfarë përfaqëson Esat Pasha Toptani në historinë shqiptare. Ka patur shumë komente dhe qëndrime, por duke qenë se jam përballë autorit të një prej librave më të njohur rreth tij, dua ta pyes drejt për drejti, cili është opinioni i tij, një vlerësim i përgjithshëm për figurën e Esat Pasha Toptanit. Mirëmbrëma, faleminderit për prezantimin. Esat Pasha Toptani përfaqëson një personalitet historik në historinë shqiptare që ka qenë i pranishëm që nga fillimet e shtetit shqiptar. Kur them nga fillimet, duhet them në kohën kur u shpall pavarësia e shtetit shqiptar, ai ishte në Shqipëri dhe luajte një rol, konkretisht në rrethimin e Shkodrës, dhe pasaj gjatë gjithë periudhës me dështimet dhe me ringritjet që pati ky shtet shqiptar deri në vitin 1920 kur u vra. Pra ky është një personalitet mjaft i njohur në historinë e Shqipërisë dhe pak i studiuar. Mendoni se është pak i studiuar pas gjithë atyre librave, në radhë parë librit tuaj dhe po edhe librave të tjerë që janë shkruar rreth Esat Pasha Toptanit dhe se vërtet është një figurë historike që meriton kaq shumë vëmendje dhe për të cilën ka një debat, i cili është sa i vjetër dhe që vazhdon edhe sot e kësaj dite, apo jo? Po. Për Esat Pasha Toptanin janë shkruar pak libra, mund përmend disa, po janë nuk janë shumë libra, nuk janë sa që shkruar për figurat e tjera të Shqipërisë. Dhe mendoj se arsyeja ka qenë se keq kuptimi për Esat Pasha Toptanin, që e ka shoqëruar atë gjatë gjithë jetës vet. Ne do të diskutojmë, ndoshta do të kemi rast të diskutojmë këtu në këtë bisedë, por Esat Pasha Toptani të paktën për çështjen e rrethimit të Shkodrës, për rezistencën që ka bërë në Shkodër, ka qenë një figurë që duhej patur parasysh nga historiografia shqiptare dhe për këtë mendoj unë është folur shumë pak. Dhe është folur pak për dy arsye. E para sepse në rrethimin e Shkodrës ka qenë Esat Pasha ka qenë personalitet dhe historianët nuk e kanë pasur shumë për zemër dhe së dyti me qënë se në rrethimin e Shkodrës ka marrë pjesë një garnizon turk. Do të flasim pak më poshtë për rrethimin e Shkodrës dhe për dorëzimin që ju bë Shkodrës nga Esat Pasha Toptani. Por në vlerësimin tuaj të përgjithshëm, kjo figurë historike vërtet meriton kaq shumë vëmendje për atë që mund të quhet kontribut dhe ku qëndron kontributi i tij, sepse unë si studius, si edhe juve, kemi shqyrtuar të gjithë dokumentacionin e duhur rreth figurës Esat Pasha Toptanit, qoftë dokumentacionin shqiptar, qoftë dhe atë të huaj. Dhe mua të paktën më ka rezultuar që kjo Esat Pasha Toptani është një figurë e historisë shqiptare që nuk ka kontribute të tilla në çështjen shqiptare, në pavarësinë shqiptare. Përkundrazi, ai është vlerësuar jo vetëm nga shqiptarët, jo vetëm nga një shumicë historianësh, por edhe nga bashkohësit e tij, qofshin ata diplomat apo shtetar, vendasje të huaj, në mënyrë të veçantë bashkudhëtar të historisë shqiptare të Esat Pasha Toptanit, është vlerësuar me nota negative, sepse personalitetet historike janë komplekse. Në veprimtarinë e tyre ka edhe veprime pozitive, por edhe negative. Dhe ai duhet gjykuar në tërësin e veprimtarisë të tij historike. Nuk na rezulton të paktën mua dhe një pjesë të historianëve shqiptar, por edhe të huaj, që në fund të fundit
e sa të pash të optani, duke vën në balans veprimtarin e ti, të mund të cilësohet si një figur me tendencë pozitive në historinë shqiptare. Këtu është problemi. Jo se detajet pasaj ne do t'i shohim një për një, ju filluat që të flisni për Shkodrën, por para se të flasim për Shkodrën, unë do doja mendimin tuaj. E sa të pash Toptani nuk u ndodh, nuk është aktor në shpallin e pavarësisë Shqipërisë. Nuk është aktor. Sepse vendimet u morën në Vlorë. Si e qikoni juve? Që kontribut ka dhënë ai për pavarësinë e Shqipërisë? Po, faleminderit për pyetjen, por unë mendoj se shpallja e pavarësisë së Shqipërisë nga Ismail Qemali ka qenë pjesa më e lehtë e gjithë kësaj që u quajt pavarësi e Shqipërisë, sepse pjesa më e vështirë ishte në Shkodër, në luftën e Shkodrës. Ati ishte pjesa më e vështirë. Dhe jo vetëm kaq, po e sa të pash Toptani, kur luftoi në Shkodër, asnjë prej personaliteteve shqiptare, të njohura shqiptare, nuk i erdhi në ndihmë. Pra askush nuk kontribuoi me forca, ai luftonte atje në krye të nizambe dhe redifeve që komandonte. Po e sa pash Toptani luftonte atje si general i Perandorisë Osmane. Ai vetë thotë që unë jam një general i sultanit, po, si dhe në Shkodër ai nuk shkoi në emër të pavarësisë shqiptare. Po si mund të shkonte sa të pash Toptani për të mbrojtur Shkodrën, kur ati ja kërkoi qeveria turke, qeveria osmane ja kërkoi që të shkonte në Shkodër. Si do shkonte ai? Do thoshte un po shkoj në Shkodër për ta mbrojtur atë si pjesë e shtetit shqiptar? Në asnjë mënyrë, sepse në Shkodër, Shkodrën e mbronte një garnizon turk dhe po, sa të pash Toptani do të shkonte për ta ndihmuar këtë garnizon turk. Po. Kështu që nuk ka shumë rëndësi se si e mbronte ai, domethënë e mbronte në emër të perandorisë turke, në fakt Shqipëria në atë kohë ishte pjesë e perandorisë turke, apo do ta mbronte si në emër të një autonomie ose të një pavarësie shqiptare. Çështja e pavarësisë sa kishte filluar të shtrohej. E sa të pash Toptani ka vajtur në Shkodër kur ishte ende muaj tetori 1912-s. Në Shkodër e sa të pash Toptani ishte si general turk. Dhe ai e thot vetë që shkova si general nuk turk. Nuk ka fare rëndësi. Jo, jo, ka shumë rëndësi. Jo, ai po mbronte Shkodrën nga Mali, nga Serbia. Jo, ka shumë rëndësi. Jo, ai shkoi sepse kishte shpërthyer lufta e parë ballkanike midis vendeve monarkive ballkanike dhe Perandorisë Osmane, dhe ai shkoi atje si general i Perandorisë Osmane për të mbrojtur interesat e Perandorisë Osmane, për të mbrojtur një nga qytetet e Perandorisë Osmane, se deri në atë kohë Shkodra ishte pjesë e qyteti Perandorisë Osmane. Kurse Ismail Qemali me shok, që shpallën pavarësinë në Vlorë, kishin vite që punonin për pavarësinë, nuk rezulton që e sa të pash Toptani, qoftë që të ketë ndërmarë një veprim politik, apo dhe një veprim ushtarak, apo të ketë kontribuar në organizimin e kryengritjes së përgjithshme shqiptare, që të themi që po, e sa të pash Toptani ka kontribuar për pavarësinë e Shqipërisë. E sa të pash Toptani, më falni, po ishte pjesë e komplotit të taksimit, ju e dini këto, apo jo? Ajo, komplotit ka taksimit kishte Ismail Qemali mbrënda dhe disa patriotë të tjerë, nacionalistë të tjerë. E di. Dhe sa të pasha ishte pjesë e këti komplotit. E di, e sa të pash Toptani nuk u nisë... Për të kërkuar autonomin në kuadrin në suzerenitetin e Perandorisë Osmane. Po nuk është veprimtar i shquar dhe nuk mund ta lidhësh emrin e sa të pash Toptanit me aktin e pavarësisë. Pra, ai ishte atje si general Osman dhe nuk ishte si përfaqësues i Shqipërisë pavarur. Se flasim tash për muajt janar, shkurt, mars deri në prill. Po Shkodra profesor ishte rrethuar plotësisht. Njerëzit nuk dinin që ishte shpallur pavarësia. Jo, fare, absolutisht. Nuk e dinin. Nuk e dinin. E... Mua më rezulton dhe e kam shpjeguar sepse. Përfaqësuesit nacionalist e dinin. E sa pasha nuk dinte fare që ishte shpallur pavarësia. Sepse ishte i rrethuar në Shkodër, në kushte shumë vështira. Esati mund të mos e dinte se nuk ishte çfarë ndonjë interes për ta ditur. Nuk ishte çfarë ndonjë interes për të kontribuar drejt për drejtë në shpallin e pavarësisë. A keni ndonjë fakt që jetoni këtë? Ju nuk keni ndonjë fakt apo jo? Po ai deklaratat e tij janë shumë të qarta. Jo, unë isha në Shkodër, thotë, e thot edhe e citoni ju në librin tuaj. Unë isha në Shkodër, thot, si general i Perandorisë Osmane. Po përse ishte sa të pasha në Shkodër? Po si ishte për të mbrojtur interesat e Shqipërisë. Po ishte për të mbrojtur interesat e Turqisë. Ishte për të mbrojtur Shkodër. Indirekt mund të bëhe kjo gjë. Indirekt. Po Turqia po, kishte kapitulluar, Turqia si ishte më. Më falë, Turqia Perandoria turke kapitulloj. Turqia vazhdojnë të rezistencë. Tani prandaj... qështja ishte të mbroj Shkodra, nuk është qështja këtu nese, do mbrojmë Turqin, apo do mbrojmë një gjithë. Tu kemi një qasje të ndryshme, përsa i përket rolit të Esat Pashës
në mbrojtjen e Shkodrës, por do vi momenti që Esat Pasha të paktën jo nga unë, jo nga një numër i madh vëzhgusish historianësh, por nga diplomatët e kohës, nga personalitetet të kohës, që nga Ismail Qemali dhe të tjerë bashkohës të tij, e kanë akuzuar që e dorëzoi Shkodrën. Kjo është një pikpamje. Pikpamja tjetër është që Esat Pasha ishte luani i Shkodrës. Ojo, Mihal Grameno, për shkak të ka thënë këtë gjë. Dhe e ka thënë një kohë pas shpalljes pavarësisë. Të tjerë e kanë thënë, korespondentët në Vjenë e kanë thënë, unë kam gjetur intervista në Vjenë që e quanin luani i Shkodrës. Më fal, shpëtimtar i Shkodrës. Më fal, mund të gjesh, ju keni gjetur dhe keni cituar, unë i kam parë librin tuaj, gazeta të ndryshme, të cilat si gazetar, atyre është dasur që ta shesin ngjarjen, se gazet... Më fal, nuk mund të gjykohet një ngjarje historike, ju e dini se jeni marrë dhe keni shkruar gjatë për historinë. Një ngjarje historike gjykohet më mirë, gjykohet në bazë të dokumentave, në radhë parë. Gazetat janë ndihmëse, janë burime të dyta ose të treta. Po nuk janë, nuk përfaqësojnë po, atëre, cilat burimin janë këto, e parë. Cilat janë këto burime që e quajnë Ismail Qemalin, për shumë burë të madh shteti, e quajnë austriakët? Jo. E quajnë italianët? Jo. Së shë vërtet? Më falë, nuk e quajnë vetë në gazeta. Jo, gazetat, jo, italianët, dokumentet e tyre. Italianët dhe austriakët, italianët dhe austriakët kanë dhënë vlerësime pozitive për Ismail Qemalin dhe ato janë në dokumentat e tyre. Por, që kanë patur vështrime kritike ndaj tij, dhe kjo ishte në fushën e politikës. Ai ka luajtur shumë me Austro-Hungarin dhe me Italin. Ju e dini, Esat ishte njëri i shkathët dhe për interesat e tij dhe për pushtetin e tij, ai nuk ishte moral. Dhe këtë e ka dëshmuar gjatë gjithë jetës tij politike. Dhe në raport me Italin dhe me Austro-Hungarin, edhe në dokumentat që ju më thoni, atere duhet të themi që dhe Suleiman Delvina dhe qeveria e tij nuk ishin moral, sepse ishin kundër Italisë, kundër protektoratit italian, ishin kundër fuqive të mëdha. Apo jo, është e vërtetë. Esati nuk krahasohet. Sepse Shqipëria në atë kohë kështu ka qenë, ka qenë domeni interesave të fuqive të mëdha. Nëse more për modelin, ne do flasim për, më fal, ne do flasim për Suleiman Delvinën në një nga emisionet tona të ardhshme. Suleiman Delvina u bë, po e marim si shëmbull me që e përmendë, Suleiman Delvina u bë kryetari i qeverisë shqiptare në Kongresin e Lushnjës dhe në një situatë të tillë kur të gjithë shqiptarët ishin ngritur dhe kërkonin largimin e ushtrive italiane nga Vlora dhe nga rrethinat e Vlorës. Apo jo? Atëherë të presin që italianët do flisin mirë për Suleiman Delvinën? Absolutisht jo. Në dokumentet e tyre jo, apo jo? Nuk ishte ky roli i Esat Pashtoptanit. Pak të mendimi im është që Esat Pashtoptani, dhe janë dokumenta shumë të qarta për cilat neve të flasim pak më vonë, që të mos e zgjasim për çështjen e dorëzimit të Shkodrës. Pra, është një ngjarje që në dokumentacionin historik, ekzistues, shqiptar dhe të brendshëm, në mos mund dhe ka akuza të drejtë për drejta që Esat Pasha e dorëzoi Shkodrën për qëllimet e tij, në bazë marrëveshjes që bëri me Malazezët, me princin Danilo, të paktën, minimumit që ka mund të themi, është ka një pikpyetje shumë të madhe për rolin e Esat Pashtoptanit, ka dyshime të mëdha që ai e dorëzoi Shkodrën. Ashtu siç ka dyshime... Me dim që e dorëzoi Shkodrën, kjo nuk është në një problem, jo, të themi. Jo, po përse e dorëzoi, dhe kur e dorëzoi... Po ai e dorëzoi Shkodrën pasi Shkodra ishte bërë pjesë e Shqipërisë në 15 mars, në bisedimet e fuqive të mëdha, në konferencën e ambasadorëve në Londër, në 15 mars tashmë ishte vendosur që Shkodra ishte pjesë e Shqipërisë. Ai vazhdoi ta mbrojë Shkodrën. Të gjithë mendonin se Esat Pasha do ta jepte Shkodrën më njëherë, sa u mor vendimi atje. Po. Ju thoni që Esat Pasha nuk ka ditur që ishte shpatë pavarësia e Shqipërisë, si mund të dinte që në Londër ishte marrë një vendim për sa kohë që ishte i rrethuar në Shkodër. Kjo është një mister, nuk e di nëse e dinte apo jo. Ju në librin tuaj, unë hedh dyshime nëse e dinte apo jo. Po pra, ju në librin tuaj citoni disa herë paraqisni të dokumenta në të cilën ju theksoni se Malizi, princi Danilo, i dërgonte her pasere mesazhe Esat Pashtoptan dhe janë takuar. Madi. Po, janë takuar. Janë takuar dorzoj, po. Për të dorëzuar Shkodrën. Sigurisht, dhe ai nuk e dorëzoi Shkodrën. Dhe ai nuk e dorëzoi
nuk e dorëzoi se nuk donte ta dorëzonte sepse mendonte që Shkodra do rezistonte dhe ai do bënte karrierë. Por ai nuk rezistoi në një dhe e dorëzoi Shkodrën. Në momentin që e ka dorëzuar Shkodrën, ka qenë një moment kur kishte të ardhur njësia ndërkombëtare e forcave. Apo jo, kishte ardhur dhe kishte bllokuar portet e Malit Zi, si presion që të hiqni rrethimin e Shkodrës. Dhe në momentin që kishte ardhur njësia ndërkombëtare dhe Esat Pasha, nuk besoi edhe me dulbi e shikte njësi ndërkombëtare në ujrat e Malit Zi. Pra që e dinte, duhesh ta dinte, që presionin ndaj Malit Zi ishte kaq i madh dhe anijet e fuqive të mëdha kishin ardhur dhe kishin bllokuar. Këtë nuk e dinte Esat Pasha? Ju mendoni, ju thoni që Esat Pasha, si do është, donte të bënte karrierë dhe prandaj e dorëzoi. Ku e dimne që Esat Pasha e dorëzoi sepse donte të bënte karrierë? Kjo mund të mos jetë e vërtetë, apo jo? Ai e dorëzoi sepse donte vendin e tij, e donte Shkodrën. Ja t'ju them një fakt thjesht fare. Esat Pasha ka qenë komandanti i gjandarmerisë së Shkodrës, erdhi nga Janina, nga viti 1902 deri në 1908 dhe e njihte shumë mirë Shkodrën. Ka intervistat e Esat Pashës të dhëna dokumente që ai ishte i lidhur me Shkodrën, ishte shumë i lidhur me Shkodrën dhe ishte kundër politikës John Turke dhe për shkak të Shkodrës ai hoqi dorë nga politika John Turke. E donte Shkodrën qytet shqiptar. Kjo nuk diskutohet për mua, domethënë. Tani ju thoni që ai tradhtar, ky tradhtar, këtu tradhtoi, këtu tradhtoi, këtu e dorëzoi, domethënë ai s'kishte asnjë ndjenjë për Shkodrën fare. E dorëzoi Shkodrën sepse donte të bënte karrierë. Kjo është mendoj unë një gjë e papazuar asgjikundi. Jo, ka më rezulton që Esat Pasha ishte mjaft i lidhur me Shkodrën. Ishte i lidhur sepse kishte shërbyer atje, po jo se kishte ndonjë s'kishte dashuri, do thoni, jo, për veçantë. Jo, kjo nuk mund të flasim për to, se këto janë subjektive pasaj. Jo, unë nuk them për këtë. Po unë flas se dorëzimin e Shkodrës ai e bëri. Se po qëndrojmë gjatë dhe mund të humasim kohë. Jo, Shkodra ka rëndësi shumë për Esat Pasha. E di që ka rëndësi, por shumica e njerëzve në atë kohë flas, dhe unë kam lexuar dokumentet si që keni lexuar edhe juve, por edhe librin tuaj, edhe ju vetë vini në dyshim këtë fakt. Nuk është se ju e mbroni në mënyrë paksa të tërthortë. Unë nuk vë gjë në dyshim, profesor. Unë libri im është libër objektiv dhe unë jap një përshkrim për Esat Pashën dhe lexuesi le ta nxjerrë konkluzionin. Unë jap edhe anë që për ju janë negative për shkakun, edhe anë që për ju janë jo pozitive të themë, por që janë në thonjza të mira për Esat Pashën. Kështu që unë nuk është se nxjerr një konkluzion aty që them Esat Pasha ishte i mirë ose i keq, ishte patriot ose tradhtar. Zaten në historinë shqiptare, po të hysh kësaj rruge se kush ishte patriot dhe kush ishte tradhtar, hynë në një rrugë pa krye. Dhe ne dimë shumë mirë këtë. Ky është qëllimi i emisionit tonë, që neve të analizojmë personalitetet e historisë shqiptare me drithijet e tyre. Por në mënyrë objektive. Unë nuk përmenda fjalën tradhtar dhe tradhti në këtë mes. Jo, dhe unë e vura re që nuk e përmendë dhe më vjen mirë që nuk e thoni. Nuk e përmend, sepse për mendimin tim është një koncept i vjetruar, një koncept me konotacione politike të caktuara në momente të caktuara për përdorim të brendshëm këtu në Shqipëri. Por, si personalitet historik, mbështetur në faktet historike, ne dhe me qartësinë që kemi pas kanë kaluar shumë vite, ne mund të jemi në gjendje që të përcaktojmë pikërisht atë që është dhe titulli i emisionit tonë, drithijet e personaliteteve historike, sepse të gjitha personalitetet e historisë shqiptare, pa përjashtim, janë personalitete komplekse, janë personalitete që kanë pasur meritat e tyre, dobësitë e tyre. Po në cilin vend nuk janë, më thoni, në çdo vend kështu janë personalitete. Po në çdo vend, po në çdo vend, pikërisht. Por ajo çka ne përpiqemi në analizën tonë është që në fund të fundit do të bëjmë një bilanç se kur ndon Peshorja. Apo jo, këtë mund ta bëjmë. Mund ta bëjmë duke patur parasysh gjithë veprimtarinë e tyre. Dhe në këtë rast le të themi, për mendimin tim, si përfundim për çështjen e Shkodrës, që i rëndon Esat Pashës përgjegjësia e dorëzimit të Shkodrës. Unë them absolutisht jo. Nëse është pyetje për mua kjo? Mirë, pikërisht. Ju prandaj jemi tek këtu. Bëni pyetje apo jo? Jo, prandaj jemi tek këtu dhe unë them që ta kapërcejm këtë e di pse, sepse kohën e kemi të kufizuar. Jo, dakord, po. Unë mendoj se është shumë e rëndësishme kjo. Po, marrveshja që bëri Esat Pasha në fund,
ishte në favor të ti, do më thënë, ishte një marveshje që ishte në favor të Shkodrës dhe në favor të ti personalisht, po. Ishte një marveshje mirë, si të është. Jo, që dorëzua Shkodra, ne kemi momentin e dorëzimit, regjia mund të na paraqes fotografin kur dorëzua. Ajo s'ka fare rëndësi që a i shtrëngon duart me atë? Po mirë. Ta shi a i bëri marveshje. Udhëqit e Shqipëris ka shtrënguar duart me çdo lloj diktatori, apo jo? Nuk është fjala për të shtrënguar durën. Para se të shkohet të shtrëngimi duarve, ka patur bisedime në prapasken, disa, dhe vetë... Qfar bisedime është, për qfar? Po, neve nuk e dim se ata s'kan bajt proces verbal... Bisedime dhe janë të qarta, për shumëll, bisedime dhe dorëzimit të Shkodrës, janë, unë për jap një shumëll, janë një liber që ka shkuar... Jo, jo, nuk është kjo Janko Vukotic, me kujtime dhe ti janë shumë të olësishme, zë si hyrin Dogan në Shkodrës, zë si ullë me Esat Pashtoptanin, zë si bënd të presion dhe Esatit është e jo. Dhe i sa më në fund, Esatit pranoj të adorzon të Shkodrën, sepse Shkodra ishte një gjëndje totale urie. Dhe pas rethimit të Shkodrës, pas i mbaroj lufta, gazetarët që kanë hyrë aty kanë partë të merë me sy. Këto e dëshmojnë edhe konsul që ishen në Shkodrë. Më falë që gjëndja e një ushtrie në rethim është e keqe, kjo nuk diskuto. Jo e keqe, po ishte katastrofale, ishte pamundur. Por, ajo kishte qënë e tilë dhe Esat Pasha mund edhe të luftonte që ta shplokon të rethimin. Pse? A kishte gjithat forcë, gjithat ushtrie? Kjo është një gjë pamundur. Pse? Ishte pamundur? Është pamundur, në rethanat e kohës është pamundur. Nuk ishte mundësi e sadi. Më farë. A ishte rrethuar, jo vetëm nga malazezët nga një. Personalitetet historike dhe generalet. Ne po kërkojmë shumë të anim duke. Mirë, mirë, ne biset po bëjmë. Jo, jo, po i kërkojmë shumë Esat Pashës. I kërkojmë shumë. Atere për të mos e dorëzuar Esatin në fajsin e ti rreth dorëzimit Shkodrës, le të kapim një moment tjetër për rreth pavarësisë shqiptare, marrëdhëniet e Esat Pashës me Ismail Qemalin. Janë marrëdhënie të cilat kanë patur një dinamik, e cila ka ardhur me ulje ngritjet e veta për të shkuar përfundimisht drejt asaj prishjeje të pandrejshme midis tyre. Dhe Ismail Qemali, si kryetari qeveris, e ftoi Esat Pashtoptanin dhe e bëri ministër të brëndshëm. Po, e vërtet është, po. Ministër i brëndshëm në një qeveri, modeste, në Vlorë, diku. Në korrik të 1913. 13, diku nga maj qershori i vitit 1913, pasi bëri atë rishikimin e qeveris, eftoj dhe Esat i shkoj në Vlorë, ndë një pak dit dhe iku. Nuk u këthyme, tha do qeveris si ministri brëndshëm duke qëndruar në Durrës. Esat Pasha vërtet ishte interesuar të ishte në marrëdhëniet mira me qeverinë e Vlorës që shpalli pavarësinë kombëtare apo synonte diçka tjetër. E para kur u bë takimi i tyre në korrik të 1913-s, Esat Pasha shkon nga Tirana, merr anijen në Durrës, nga Durrës shkon në Vlorë dhe takon Ismail Qemalin. Ismail Qemali kishte disa ditë, vetëm disa ditë që ishte këtu. Ja dhe fotografia në Vlorë që kanë dalë në balkonin e qeverisë. Kjo është një fotografi jashtëzakonisht e rrallë, njerëzit ndoshta nuk e vlerësojnë, por është vetëmja fotografi ku kanë dalë Esat Pasha që është në mes. Po. Shikoni se sa respekt kanë njerëzit për të, kanë vënë në mes, ishte aty në Vlorë. Në mes e ka vënë Ismail Qemali. Ishte, po. Se janë zyrat e Ismail Qemali. Asam Prishtina është aty, Mahmut Pash Dralla është aty, dhe Aziz Bejvrioni, është atë personi tjetër nuk e njohë se kush është. Kjo është një fotografi shumë e rrallë, është gjetur një gazet, një revist amerikane, dikush e ka shpërndarë kështu. Dhe ky është momenti kur Esat Pasha shkon në Vlorë për të takuar Ismail Qemalin. Shkon me shumë hezitim të takoj, se Ismail Qemali kishte 4 muaj që nuk gjendej në Vlorë. Ismail Qemali shëtiste në për kancelarit perëndimore, ishte në Londër, në Romë, ishte në Paris, dhe më në fund, pas 4 muajsh, me kërkes të Mufid Bey Libohovës, që ishte në... Në qeveri. 3 muaj fiks ka munguar nga Vlorë. Në duke se është 4, për nëse, mund tjetë 3 gjusë. Në fund të marsit ka ikur dhe në qershor është këtyr. Prill, maj, qershor. është këtyr në fund të qershorit. Po, prill, maj, qershor. Po.
Edhe ata ngulin këmbë që Ismail Qemali të kthehet, sepse e kishte lënë qeverinë në mëshirë të fatit. Esat Pasha në këtë rast vepronte si një opozit ndaj qeverisë së Florës. Pra, ai i bënte e provokonte, po të themi me një gjuhë tjetër, qeverinë e Florës. I thoshte që ju duhet vini në Durrës, sepse Durrësi është vendi Ismail Qemali e kishte në Florë qeverinë sepse aty kishte bazën e tij mbështetëse, apo jo. Dhe e ftonte atë që ta sillte qeverinë në Durrës, sepse Durrësi është kryeqyteti i arshëm i Shqipërisë. Aty do vi princi i arshëm në Durrës. Jo, nuk ishte vendosur se do vinte princi në Durrës, është vendosur vonë. Jo, në prag të anës, në prag të jo. Në 13-ën është vendosur që Durrësi do të ishte kryeqyteti i arshëm. Është vendosur në fund të 13-ës, fillimi i 14-ës. E zëm se në rregull atë. Atëherë, Esat Pasha e kritikonte qeverinë e Ismail Qemalit për korrupsion, hapur fare. Ai paguante punonjësit më shumë, ata njerëzit që kishte përreth miqët e tij, i paguante ata sa donte vet, kritikonte për nepotizëm, e kritikonte për shumë gjëra të tjera. Ishin disa projekte, për shembull për bankën kombëtare që ai ja kishte dhënë ato italisë. Janë vonë, janë në gjysmën e dytë të vitit 1913. Ato janë pikërisht në pasi Esat Pasha takoi Ismail Qemalin, shkoi bëri një udhëtim në Rom dhe në Vjenë, dhe u kthye përsëri në Florë dhe pastaj iku dhe nuk u kthye më. Dhe gjatë kësaj kohe, Ismail Qemali kishte bërë tratativa me qeverinë austro-hungareze dhe me italianët që për këtë çështjen e bankës kombëtare shqiptare që t'i jepej atyre si koncesion, ishin edhe një dy projekte. Njëra quhesh Vlorë Skel, e kuruta Vlorë Skel, dhe tjetra ishte Vlorë Berat, Çezma e Ferrit, quhesh, Çezma e Ferrit, ishte një koncesion tjetër. Këto ishin ja dy projekte për të cilat ai e kritikonte. Dhe në përgjithësi, perceptimi për qeverinë e Ismail Qemalit ishte si një qeveri ineficiente dhe e korruptuar. Nga kush? Nga kush? Nga Esati. Nga shumë, për shembull, francezët e quanin të tillë, italianët e quanin të tillë. Ka dokumente që janë, unë i kam përmendur edhe në libër. Edhe unë i kam parë ato dokumente. Ata bile kanë bërë një bisedë të zjartë me Ismail Qemalin, francezët dhe këta të tjerët, duke i ofruar, duke i thënë atij që të largohej sepse kishte shumë korrupsion në qeverinë e tij. Unë nuk them se këtu duhet, këtu kemi një pikë që duhet sqaruar. Ismail Qemali ka kryer një akt shumë të madh kur ka ardhur në Vlorë dhe ka vendosur pavarësinë, ka shpallur pavarësinë. Unë kam bërë një libër vetëm për këtë gjë, vetëm për udhëtimin e Ismail Qemalit në Vlorë. Dhe është një akt me të vërtetë i guximshëm dhe shumë i madh, shumë i rëndësishëm. Pastaj qeveria e tij, se si ka funksionuar, kjo duhet vënë në pikë pyetje. Dhe fakti që vërteton këtë gjë që po themun, korrupsioni, nepotizmi dhe gjërat e tjera, tregohet, demonstrohet nga fakti që shumë ministrat Ismail Qemalit shkuan në Durrës, ikën nga qeveria Ismail Qemalit dhe u bashkuan Esat Pashtoptanit. Esat Pashtoptani konceptohej edhe nga konsulit që ishin atëherë në Durrës dhe në Florë, si njeriu që ishte në gjendje të vendoste rendin dhe qetësinë në Shqipërinë e Mesme. E kishte dhënë prova ky Esat Pashtoptani. Dhe kështu që nuk është një gjë e çuditshme që të mendosh që ai donte të krijonte një qeveri më vete në Durrës. Nuk është sabotimi i qeverisë së Ismail Qemalit. Unë nuk e shikoj kështu të paktën. Mua më nga të njëjtat dokumenta që unë i kam këtu, dokumenta austro-hungareze, ku kam edhe një letër që Esat Pashtoptani u dërgon fuqive evropiane, kryesisht austro-hungarisë dhe italisë, në cilën reshton ato pretendimet e tij në raport me Ismail Qemalit, me qeverinë. Disa juve i that, unë këtu janë të përkthyer në gjuhën shqipe, janë shumë të qarta, por që të gjeje mangësi në qeverisjen e Ismail Qemalit në atë kohë nuk ishte vështirë, sepse Ismail Qemali mori një vend thuajse të shkatruar, që e ngriti nga e para, që kishte një periferi shumë të prapambetur, përveç Vlorës kishte disa rrethina, apo jo? Ishte nga dinë nga ta fillonte, ishte i bllokuar, sepse anijet greke kishin bllokuar. S'kishte lidhje me botën e jashtme. Pra, kishte vështirësi të paimagjinueshme. Kurse Esat Pashtoptani në Shqipërinë e Mesme
kishte çifliqet e tij. Nuk kishte çifliqe. S'ka ndonjë rëndësi kjo. Jo, kishte çifliqe. Ka shumë rëndësi, se ka shumë rëndësi. Kishte bazë mbështetëse, do të thonë. Po, kishte bazë mbështetëse, por çifliqet e tij ishin baza e tij mbështetëse, sepse njerëzit që punonin çifliqet e tij, ai urdhëronte dhe ai kishte ushtar të vet. Pavarësisht. Pra, jo, kishte baza të gjëra mbështetëse. Ka shumë rëndësi kjo. Dhe ai i komandonte ata. Pra, është ndryshe qeverisja e Ismail Qemalit. Ismail Qemali nuk komandonte. Ismail Qemali për nga vet natyra kishte njëri shumë konsensual. Atëherë shumë keq. Ishte, jo, tashi, edhe Ismail Qemali ka pas dobësitë e tija, nuk e vëmë në diskutim, dhe nuk mund të ishte Ismail Qemali të ngjante e sa të pas Toptanit. Ismail Qemali nuk vriste as një miz, në kuptimin e njeriu, ishte njëri paqësor, apo jo? E vërtet. Bjem dakord. E vërtet. Kurse e sa të pas Toptanit ishte tjetër njëri. Sa të pas Toptani ishte marrë ishte paqësor, ishte një paqësor, kurse sa të pas Toptani ishte shumë ambicioz. Po. Ishte intrigant. Ambicioz për çfarë? Shumë i zgjuar. Kuptimin e keq të fjalës, ambicioz për çfarë? Shiko, ambicioz që do të bëjë çfarë? Mund të jesh ambicioz që të kesh progres. Se termi ambicioz e ambicioz varet se si e interpreton. Mund të ketë edhe kuptim pozitiv, sepse është një shtys për të ecur përpara, për çdo njeri, por është në të njëjtën kohë edhe një forcë lëvizëse negative kur ti e përdor atë për synime të tjera. Unë jetoj në Amerikë, por ju e njihni shumë më mirë luftën e ashpër që bëhet për pushtet në Shqipëri. Për çfarë bëhet kjo luftë? A nuk bëhet për të qenë në krye të vendit, për të sunduar vendin, për të qenë kryetar, kryeministër? Kudo në të gjithë botën është njëjta lojë është. Ambicioz ishte Esat Pasha, sepse mendonte se ai ishte njeriu më i përshtatshëm për ta qeverisur Shqipërinë. Po ta kuptoj, varet se si e administron, si administron këtë ambicie. Çmjete dhe instrumenta përdor për ta realizuar këtë objektiv që ke. Dhe këtu qëndronte dallimi midis Ismail Qemali dhe Esat Pashtoptanit. Esat i përdorte të gjitha instrumentat. Dhe do të vim, besoj dhe do të flasim, që ai nuk ndalej para asnjë gjëje për të arritur objektivat e veta. Pa, kjo nuk ndalet për asnjë gjë, është shumë relative. Po, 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 po. Esat Pasha i bënte thirrje Ismail Qemalit që të transferohej në Durrës. Jo, atë thirrje. Ta transferonte. Ajo ishte një thirrje. Pse mendoni ju nuk donte? Ishte një thirrje dinake. Dinake për se? E kanë vënë në dukje konsulit e huaj të kohës në Shqipëri që ai donte ta bënte Durrësin kryeqytet, sepse në Durrës kishte influencë. Po. Që ti ishte vetë i parë i vendit, apo jo? Po, Esati, Esati. Po, atëherë dolëm aty tek ajo që tha shumë. Jo, por konsulit e huaj nuk bien dakord. E kundërshtojnë Esatin në kërkesën e tij që Durrësi e kundërshton. Jo, jo gjithmonë e kundërshtojnë. Po, e kanë kundërshtuar. Erdhi një kohë kur nuk Kupa nuk mbante më dhe i thanë që po, duhet të shkojnë në Durrës. Deri në vjeshtën e vitit 1913, i kam dokumentet këtu, ata e kanë kundërshtuar. Edhe Roma, edhe Austro-Hungaria, sepse ata thanë që një zhvendosje tashi e qeverisë nga Vlora në Durrës ka kosto të lartë. Nuk është se do i shërbej stabilitetit të vendit. Aq më tepër kur ata kishin vendosur dhe prisnin që së shpejti të vinte Prinz Viti dhe me atë rast do vendosej Prinz Viti në Durrës, do krijoj një qeveri e re dhe nuk ishte nevojë që për 2-3 muaj para se të vinte Prinz Viti të mund të bëj kjo lëvizje. Dhe çështja përfundoi që njerëzit shkuan nga qeveria Ismail Qemalit tek qeveria e Esat Pashtoptanit. Mirë, ata shkuan për pak kënaqësi. Dhe për edhe ta për ambicie kanë shkuar. Mos i harro emrat e përveçëm. Po. Emrat e përveçëm që shkuan dhe u bashkuan me Esatin, nuk është se i bën nder emrit të tyre. Ikën nga Ismail Qemali dhe shkuan u bashkuan me Esat Pashtoptanin. Po. Nuk i kanë bërë nder, të paktën ajo u bashkuan me Luanin e Shkodrës si bie apo jo se ai atëherë kështu një me këtë emër një më vonë pasaj figura e tij u zbe. Ju përdorni termin Luan të një gazetari që e ka përdorur për shitur artikullin e vet. Po nuk po them Luan, nuk po them Luan, atëherë po them
Po them, për shembull, fitimtar i Shkodrës, po them. Ku e fitoi? Ai e dorëzoi Shkodrën. A thoni ju, për mendimin tim s'është ashtu, tani. Po mirë, po pikërisht unë i dhash argumentet e mia, janë në këtë libër, nëse njerëzit duan ta. Pikërisht, pikërisht. Ta kuptojnë se çfarë mendoi unë, kanë këtu të tjera. Po mirë, kjo nuk do të. Hap dokumentet këtu tash gjithë ato jo. Ju jeni në të drejtën tuaj, sepse keni shkruar një libër, keni studiuar, keni punuar dhe keni prezantuar rezultatet e punës tuaj. Por, unë përfaqësoj një mendim tjetër rreth kësaj çështje, debatimi që ne bëjmë bashkë për të çështje, është çështje argumentesh dhe në fund të fundit ne jemi ndodhemi para teleshikuesve. Po, nuk mund ta marr si postulat që Esati e dorëzoi Shkodrën, se kështu thonë të gjithë, dhe nisën nga kjo pasaj dhe i quajnë tradhtar. Nuk është tamam ashtu. Nuk është që Esati e dorëzoi në kuptimin e keq të fjalës. Përkundrazi, Konti Bertol që ishte në bisedime me Rusin, Austria dhe Rusia bënin bisedime në konferencën e ambasadorëve në Londër në 1913-ën, ai thoshte që këta shqiptarë thoshte e meritojnë Shkodrën dhe për faktin që po luftojnë për ta mbrojtur atë. Dhe kur e ka thënë këtë? E ka thënë kur Shkodrën e mbronte Esat Pasha Toptani. Shiko, Shkodrën e Esat Pasha Toptani ju thashë edhe një herë mbronte si general turk. Dhe Bertoldi. Këtu tash ne u ndam një e thama dhe që kemi pikpamje të ndryshme dhe Bertoldi mund ta përsërisë prapë. Ishte shumë i vendosur për ta mbajtur Shkodrën dhe për të mbajtur Shkodrën, ju e dini shumë mirë se e thoni dhe ju në librin tuaj, ai sakrifikoi Prizrenin, Pejën, Dibrën dhe Gjakovën. Se pazari u bë. Sigurisht ashtu është, po. Apo jo? Vërtet, po. Ashtu. Pra, sakrifikoi katër qytete të Kosovës për Shkodrën. Po. Se Bertoldi, për shumë arsye, por mbi të gjitha, Austro-Hungarezët kishin një dashurit veçantë, do të thotë një interes të madh për Shkodrën, qoftë edhe për arsye historike, sepse që nga viti 1878, ata kishin marë protektoratin për mbrojtjen kulturor, për mbrojtjen e katolicizmit atje. Dhe ishin shumë të interesuar që ta mbanin Shkodrën. Pra, shikonin që Esati kishte të drejtë që e mbronte Shkodrën? Nuk ka rëndësi nëse e mbronte si qytet Turqisë, se në atë kohë Shkodra pjesë e Turqisë ishte. Shkodrën në radhë të parë e mbronte Hasan Riza Pasha, se ai ishte komandant. Esati shkoi më vonë dhe shkoi si komandant i vullnetarëve për të ndihmuar Hasan Riza Pasha. Është e vërtetë apo? Është e vërtetë. Po kështu. Më vonë kur vritet Hasan Riza Pasha, vritet ai vranë, kjo është çështje tjetër. Mos e hapim. Diskutojmë edhe këtë. Jo, se s'kemi kohë. Atëherë le të shkojmë. Atëherë pas vrasjes së Hasan Rizait, komandën e merr Esat Pasha dhe kishte në dorë 30.000 ushtar. Esat Pasha i ka komanduar këta ushtar. Nga data 31 janar, kur vdiq Hasan Rizai, kur u vra Hasan Rizai, dhe deri në 23 prill, kur u dorëzua Shkodra. Sa i bie? I bie shkurt, mars, gati 3 muaj. Janë 3 muaj. Janë 3 muaj. Pra, Esat Pasha nuk e dorëzoi Shkodrën, që ju thoni ishte diçka kështu a priori që duhet ta dorëzonte, por Esat Pasha e mbrojti edhe për 3 muaj. Përse e mbrojti, mendoni ju? Që të duesh aty të mbronë të Shkodrën, të vriste veten aty në Shkodrën. Më fal, a ishte general turk, se kështu e thot vetë, jam general turk, thot. E thot jo njëherë, po disa herë. Dhe si general turk, a i kishë për detyrë që të mbronte një qytet, sepse ishte ushtria turke atje. Ishte komandant i ushtarëve turqë. Dhe do të mbronte pa tjetër, se ndryshe dënoj nga Stamboli. Esat Pasha Toptani, në marrëdhënie me Prinz Vindin, ishte luajal, ishte i ndershëm në kuptimin që i shërbeu Prinz Vidit, apo bëri lojën e tij. Gjë që unë kam një mendim që do të shpreh, por në radhë parë duam opinionin tuaj. Po, unë them që Esat Pasha bëri lojën e tij me Prinz Vidin. Pse? Sepse Esat Pasha mendonte se Shqipëria nuk kishte nevojë për një princ të huaj, për një princ evropian. A i mendonte se Shqipëria kishte nevojë për një njeri të dalë nga radhët e njerëzve të Shqipërisë, pra për një shqiptar që ta komandonte Shqipërinë, që ta udhëhiqte Shqipërinë. Kështu që ai nuk ishte dakord me faktin që fuqitë e huaja kishin zgjedhur një princ të huaj, fuqitë e mbyllur kishin zgjedhur një princ të huaj për ta qeverisur Shqipërinë. Dhe këtë ai e ka thënë në disa raste. E ka thënë në një gazetë, në një intervistë me gazetarin Luciano Magrini. Ju ndoshta nuk keni dakord shumë me intervistat që të merren si
kështu si dokumente, por është e vështirë të dish se çfarë mendonte Esat Pasha pas kthimit nga Shkodra në Tiranë. Pas kthimit nga Shkodra në Tiranë, Esat Pasha donte të ngrinte bazën e vet të pushtetit aty tek te Toptanët, aty ku është ajo porta e madhe dhe ai muri, mbrapa aty ishte shtëpia e Esat Pashës dhe ai aty vuri topat që kishte sjell nga Shkodra, sepse me marrveshje ata ja lanë të merrte topat në Tiranë. Po. Gjithashtu ai ngriti çadra në gjithë zonën që shtrihet nga ajo nga zona e Toptanëve aty në Tiranë, e deri te pjesa e bllokut ishte mbuluar me ishte mbushur me çadra, që ishte ushtria turke që ai tërhoqi nga Shkodra në Tiranë, si dhe pjesa e shqiptarëve, vullnetarë shqiptarë që solli aty. Pra ai donte të ngrinte bazën e tij. Jo bazën, ai donte të bëhej në mos mbret. Donte të bëhej mbret ose princ. Ose princ i Shqipërisë. E ka thënë hapur fare. Hapur fare dhe jam dakord ta ketë këtë ambicie. Por vim tek princi, për sa kohë pranoi princin. Ai vajte në krye delegacionit i dha kuror. Shumë e vërtetësh, po. Shumë e vërtetësh. Po, domethënë ai tani ishte në dilemë, do të thonë kur i dha kurorën princ Vidit, ai nuk kishte nga t'ia mbante më, sepse fuqitë më dha po i kërkonin që t'jepte dorëqen. Po. Apo jo. Ai kishte ngritur atë qeverinë e Shqipërisë mesme, ata po i kërkonin dorëqen. Po. Dhe ai tha, unë jap dorëqen, po me kusht që të shkoj në Noi Vit, vuri dy kushte. Kurorën, po. Edhe vuri dy kushte edhe të bësh ministri i luftës. Ministri i luftës dhe i brendshëm. Po. Tani Esat Pasha në atë kohë ishte i detyruar nga fuqitë e mëdha, por brenda për brenda ai nuk e donte sundimin e një princi të huaj. Për mua kjo është e qartë. Ju e pranoni pra që pa, unë jam këtu për të rehabilituar Esat Pashën. Jo, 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 absolutisht jo. Un po flas atë që ndodh, për atë që ndodh apo jo. Pra sundimi i princ Vidit zgjati vetëm 6 muaj. Është njerëzit duhet i bëjmë pyetjen vetes pse. Dhe pse ja që ndron tek ajo që princ Vidi nuk i njihte shqiptarët. Nuk është pra një princ i huaj që erdhi në Shqipëri nuk i njihte. Jam shumë dakord që rëzua. Esat Pasha u largua në 20 maj, iku prandaj. Dhe pjesa tjetër kur Esat Pasha nuk ishte në Shqipëri, kur ngritja e Shqipërisë mesme vazhdoi dhe princ Vidi u largua në 2 shtator. Ka arsye madhore pse princ Vidi u largua. Nuk është kjo se ai nuk njihte shqiptarët. Ju mund të keni të drejtë. Patjetër që një princ i huaj, një i huaj do ko që të jetoj në Shqipëri që të njohë shqiptarët. Po. Pa tjetër, por arsyeja, janë disa arsyeja tjera kryesore pse a iku. E para shpërteu lufta e parë botërore. Dëshoj raporti i forcës. Është e vërtet. Kjo. E dyta, humbi mbështetjen e fuqive të mëdha që e kishin sjellë në Shqipëri. Humbi mbështetjen e radhë parë të Austro-Hungarisë dhe mbështetjen e Italisë. Dhe këto ishin dy fuqit kryesore të interesuara. Dhe që ka momenti që humbi mbështetjen, dhe që ka momenti që ato i pren paratë, nuk i dhanë më 10 milion franga si që kështë ndërë këstin e parë. Por ju ishit gati të thoshit që e humbi për shkak të Esat Pashës, apo jo? Më falë, jo, nuk e thash këtë. Më falë. Jo, nuk e thash. Unë thash që edhe jam i bindur për këtë Esat Pasha, e duke qenë ministri ti i luftës, ministri më, edhe i punëve të mbrojtshme më i fuqishëm, pa tjetër që synonte të realizonte objektivin e vetë për cilën e bjem dakord, që ai donte t'i fuste brylin princ Vidit dhe të bëjë veti pari. Është kru, ky është objektivi ti. Po, po, nuk e, nuk e organizoi ai atë kryeminë. Nëse ajo mbetet të ajo mbetet të paqartë apo jo. Taktike për të arritur një objektiv që ai kishte të qartë, se ç'duhet të bënte. Por gjithmonë s'ka asnjë gjë të keqe nëse do të bësh i pari vendit apo jo. Jo, po varet se si kërkon të bësh i pari vendit, me çfarë mjetesh dhe instrumentesh. Se ka, ka dhe aty është e cilësia pasaja që si të vlerësosh. Patjetër i ka rëndësi. Po në politik mund, vetëm një fal, mënyrë ka mund të vish sot, mund të vish po, në pushtet. Po. Mund të vish pushtet me dhunë, po mund të vish në pushtet me zgjedhje demokratike. A, pa, atëherë s'kishte zgjedhje demokratike. Jo, kishte zgjedhje demokratike. Atëherë kishte intriga gjithmonë. Jo, jo, intriga kishte apo jo. Shikoj, intriga është pjesë e politikës. Shqipëria është pjesë e politikës. Shqipëria po, i zgjidhte gjërat me pushk, nëse ti doje të kishe influencë. Mos largohemi. Po. Esati, pasi i ku shkoj në Itali, shkoj ku shkoj, pasi i ku dhe princ Vidi, Esati rikthehet po, në Shqipëri në fund shtatorit 1914. Dytetor. Dhe në dytetor shkoj në Durrës. Po. Edhe shkoj te Konaku i princ Vidit. Po. Por, para se të shkonte në Durrës, Esati ka kaluar në Nishë. Po, sigurisht. Dhe ka takuar kryeministrin e Serbisë, Nikola Pashicin.
me të cilin kanë nënshkruar një marrëveshje, e cila është pasuar nga një marrëveshje e dytë në 28 qershor 1915 me ministrin e brendshëm të Serbisë Jovanović në Tiranë. Pra, janë dy marrëveshje të cilat janë në vijim të njëra tjetrës. Dhe në këto përmbajtje e këtyre dy marrëveshjeve, të cilët ju i dini, i njihni se i keni përmendur edhe në libër, si e cilësoni juve? Çfarë janë këto marrëveshje? Duke ditur unë juve përmbajtjen e tyre, janë marrëveshje të ndershme, serioze, janë marrëveshje në favor të Shqipërisë apo janë e kundërta? Përmbajtjen, a? Po. Si e gjykoni juve? Unë e gjykoj kështu, Esat Pasha kërkonte kufit e vitit 1913. Pra, çfarëdo që të ndodhte, ai donte që Shqipëria të ishte aty ku e kishin vendosur fuqitë e mëdha në konferencën e ambasadorëve në Londër në 1913. Dhe ai shkoi në Nish për të takuar Pashiqin. Pashiqi nuk kishte mendim të mirë për të, kjo dihet domethënë. Edhe kjo rezulton nga korrespondenca që ai kishte, Pashiqi kishte me italianët. Ai shkoi atje për të kërkuar ndihmën e Pashiqit për të ardhur në Shqipëri në krye, domethënë për të ngritur në Shqipëri një qeveri të përkohshme në Durrës, pra për të rikthyer në Shqipëri. Dhe Pashiqi ishte ndihma e vetme që ai mund të gjente për ta bërë këtë gjë, sepse italianët nuk donin t'ia japnin këtë ndihmë. Dhe kështu që ai shkoi në Serbi, i kërkoi ndihmë Pashiqit, nënshkroi një marrëveshje. Çfarë ishte kjo marrëveshje? Po, marrëveshja ishte një pakt mos sulmimi me Serbin, me Pashiqin. Po. Pra, Pashiqi i kërkonte atij, i thoshte që ti do shkosh në Durrës, unë do të ndihmoj të ngresh qeverin tënde, do të stërvis gjandarmërinë tënde, ama ti nuk duhet të bësh marrëveshje me Italinë, pra të luash me Italinë, një kjo. E dyta ishte që ti nuk duhet që në kufit e mi, në kufit, pra kufit ku është Kosova sot, apo jo, të inkurajosh bandat, si që quante Pashiqi, pra që ishin këta Bajram Curi, ishte Isa Boletini dhe të tjerë, që të përpiqen të marrin toka shqiptare, të cilat konferenca e Londrës tashmë ja ka dhënë Serbisë. Këtë i kërkonte Pashiqi atij dhe Esat Pasha ishte dakord me këtë gjë, sepse ai mendonte që ne nuk kemi sot për sot një ushtri, un pra Esat Pasha nuk kam një ushtri sot për sot që të mund të sulmoj Serbinë dhe të marr një qytet dhe ta përdor si bazë për të marr Kosovën. Kjo është marrëveshja e parë që kam bërë atë. Kjo kështu e interpretoj unë. Jo, nuk është çështje interpretimi këtu. Por është çështje që ju nuk po përmendni substancën e marrëveshjes. Që është? Që substanca e marrëveshjes është tjetër nga kjo që thoni ju. Sepse marrëveshja ka 15 pika, po. Dhe e dyta ka 17 pika, në të cilat Shqipëria që donte Esat Pasha të qeveriste në bazë të atyre pikave të marrëveshjes kthej në një protektorat jugoslav me pretendimin që do të bashkoj me Jugoslavin, me Serbin më vonë. Janë e shkruar e zeza mbi të. Kjo është marrëveshja e dytë, John. Jo, qesh i ka qenë marrëveshja e parë, marrëveshja e dytë i thellon. Pra, do kemi thot administratë të përbashkët, do kemi dogana të përbashkëta, do kemi ushtri të përbashkët, do kemi përfaqësim diplomatik të përbashkët dhe pasaj do kemi dhe shtet të përbashkët. Çfarë është kjo marrëveshje atëre? Mos është në marrëveshje e tillë që ndihmonte. Kjo marrëveshje, këtu unë do të përdor atë termin që juve nuk e doni, po kjo është një marrëveshje tradhëtie, në kuptimin e plot të fjalës. Merrni 15 pikat, i analizoni një për një dhe më gjeni në historinë shqiptare një... Le të bëj një parantezë në fillim. Po. Ne nuk e dim njërë nëse marveshja ekziston si marveshja regullt, apo është një kontrat gentlemanësh. Pse? Sepse shukrira imi që ka zbuluar i pari këtë, ati rezulton që marveshja është shkruar në turqisht dhe në serbisht, a i nga ka dhënë përkëthimin serbisht, unë e besoj përkëthimin e ti, por aty vetëm Esati ka vënë firmë, pala sërbe nuk e ka vënë firmën, me sa të dion. A i e thot vetë shprej mish të atë gjë. Ne na intereson... E tyta, po. Kjo është një ranë. Po. Kjo është një ranë. E dyta, Esat Pasha me çfarë tagri nënshkruante këtë marrëveshje? Ai s'ishte fare, ai s'kishte ardhur njëherë në Durrës në radhë parë.
Ai s'ishte askushi, nuk ishte ardhur në Durrës. Ai thoshte në qofse un vin në Durrës, në qofse mua më zgjedh një asamble dhe marrveshja do të ratifikohet nga një asamble që do më zgjedhë mua. Është një gjë krejtësisht hipotetike, jo. Mua më vjen keq ju po bëni avokatinë e një marrveshje që është tepër e qartë, që është një akt antikomptar. Marrveshja është kjo. Po. Unë kam gjetur në dokumentat austro-ungareze. Ne kemi marrveshjen. Marrveshjen e kemi nga shukrira imi, edhe juve edhe unë. E kemi ju e keni me firmë aty të unë e kam, jo, nuk e kam. Nuk është, apo por jo? Kjo, po do, është dokument, draft, apo jo? Është dokument arkivor depozituar në Vienë nga konsuli austro-ungarez në Korfuz, ku i besuari dhe ministri jashtë të quajtur, ministri jashtëm, Shahin Dino, i Esat Pashtoptanit, ja ka dhënë konsulit austro-ungarez. I ka dhënë kopjen, dhe ai e transmeton në Vienë, kopjen që i ka dhënë Shahin Dino. Dhe është më se sa që është dokument. Nuk është marrveshja, janë të gjitha pikat e marrveshjes. Po pikat i kemi dhe të shukrira ime. I kemi dhe të shukrira ime, sepse i ka gjetë në Beograd. I kemi pa firmën e Serbit, apo jo? S'ka rëndësi. Ka rëndësi? Jo. Edhe një tjetër. Ai mund të jetë një draft, mund të jetë një hipotezë, mund të jetë një ëndër. Shiko, ky nuk është draft, sepse kjo u bë baza e marrëdhënies së Esat Pashtoptanit me Nikol Pashiqin dhe me Serbin, që soli më vonë dokumentat të tjera varësie, janë dokumentat para se të vritej Esat Pashtoptani, në prill të vitit 1920. Unë nuk ditë ketë në një dokument varësie. Më falë, para se të vritej. Para se të vritej, po. Vim në kufin të që do të mbyllim bisedën, në prill të vitit 1920, Esat Pashtoptani nga Parisi, i dërgon Ymer Efendiut, njeriu të tij në Shqipëri, në Shijak, i dërgon një letër që është në arkivin qendror të shtetit, ku i thot: "Do t'u bindeni serbëve për çdo gjë që do thon ata dhe do të bëni çdo gjë që thon ata, sepse ata do më ndihmojnë mua që të bëhem kryetari i qeverisë për qeverisur Shqipërinë." Po me çfarë kushti? Asnjë kusht, vetëm kërkonte, më fal. Pse, në vitin 1920... Unë do t'i jap një shembull. Jo, qëndrojmë këtu. Jo, aty do qëndroj. Ky është dokument autentik. Por nuk i largohem argumentit, do mos keni frikë. Jo, s'kam frikë. Është dokument autentik i shkruar nga Esati që ja dërgon njeriu të vetë në Shijak. E dini ju që delegacioni shqiptar në konferencën e paqes në 1919, ku ishte Luiq Bumçi, Luiq Gurakuqi, Medi Frashëri, Mustafa Kruja, të tërë donin që Italia të merrte Florën, dhe jo të merrte Florën, por të merrte sovranitetin e plot mbi Florën. Jo të gjithë. Jo. Donte sovranitetin e plot dhe interlandin e Florës. Protektoratin amerikan. Ç'a do të them? Po, një pjesë pra, pjesa ishte Mehmet Konica dhe Turtulli, apo jo? Të mos largohemi nga fakti. Pra, ç'a është tradhti, do ta quajmë këtë një marrëveshje tradhtie? Jo. Atëherë si? Ushtrimi i protektoratit me një bazë dhe një marrëveshje ndërkombëtare është tjetër gjë, dhe është sistemi protektorateve bënde pjesë në lidhjen e kombeve. Ishte dokument ndërkombëtar, ishte ligj ndërkombëtar. Nuk është një soj. Është e njëjta gjë, profesor. Jo, ke gabim. Nuk e protektorati, flasim për të drejtën. Flasim për të drejtën ndërkombëtare të atyre kohëve. Edhe unë sapo ja u thash, Esati s'kishte asnjë tagër, ai s'ishte kërkuar. Esati që nga 1914 kur ka bërë këtë marrveshje, deri në letrën e vitit 2 muaj para se të vritej, në prit të vitit 1920, ka disa dokumente kompromentuese të rënda. Unë ja u citova disa prej tyre. Nuk ke si u shmangesh që të mohosh... Ku janë këto dokumente të rënda? Po jamur kur i thot partizaneve të vetë në Shqipëri, u thot, bashkëpunoni me Serbin, bëni ç'të doj Serbia, sepse ata do më ndihmojnë mua që unë të bëm Serbia i jepte para atyre, i jepte para kushtarëve, e satisve i jepte para, edhe Esatit vetë. Dini përse? Që të luftonin italianët në Shqipëri. Jo, nuk është argument. Po kjo është e qartë fare, është me dokumente. Ata bënin projekte. Është me dokumente. Të lutem. Vjen shumë keq. Rivaliteti midis italisë dhe serbisë ka ekzistuar. Patjetër që ka ekzistuar. Edhe Esati ishte në mes të këtij rivaliteti. Por Esati u ka shërbyer serbëve në mënyrë të ndërgjeshme
dhe dokumentat janë të tilla sa nuk mund të mohohen. Përkundrazi, Esat Pasha në takimin me presidentin Wilson ka thënë tjetër gjë. Ka thënë që ne duam Shqipërinë në kufit e vitit 1930. Wilsoni qëndroi vetëm disa minuta në këmbë, sepse nuk u morën vesh. Ashtu, unë të paktën që kam, edhe ti duhet ta kesh parë dokumentin në arkivin amerikan. Edhe Esati nuk dinte as anglisht, as frëngjisht. Do të thotë ndonjë gjë. Jo, po ishte me të tretë. Biseda dhe Wilsoni i tha që mi bëj me shkrim ato që do më thuash, se s'kishte kohë të dëgjonte Esatin. Pra, me pak fjalë. Ne forum u përpoqëm të bënim diçka që të pasironi me Esatin, Esatin me drithijet e tija. Edhe e bëm këtë gjë? Unë shpresoj që e kemi bërë. Se cili edhe duke mbajtur argumentet e tija, të cilat ne ja paraqitëm të lëshmuese. Unë të falenderoj për kontributin që dhatë, kështu që më lejoni që t'ju them që erës tjetër, në një temë tjetër, do të kemi mundësi të flasim më shumë. Faleminderit shumë, profesor. Faleminderit.